Autoriteti Kombëtar i Ushqimit ka bllokuar 4 ngarkesa produktesh, lëngje frutash, pije energjike dhe krip në pikat kufitare Morin, Hani Holdi dhe Durrës për një total prej 48 produktesh, të cilat nuk ishin dokumentacionin përkatës, si dhe ishin drejt skadencës. Sipas AKU, nga kontrolli i ushtruar në praktikën e importit të një ngarkese me 20.4 ton lëngje frutash, nisur nga Serbia me qëllimin për të tregtuar në Shqipëri nga subjekti Alfa SHA, u konstatua se produktet nuk përmbushnin kërkesat ligjore të sigurisë ushqimore për jetëgjatësinë e produkteve, pasi u kishte mbetur afat përdorimi më pak se gjysma jetëgjatësisë. Për rrjedhoi nuk plotësonte kërkesat ligjore. Për këtë arsye, AKU ndaloi hyrjen e mallrave në Shqipëri, duke i kthyer ngarkesën në vendin e origjinës. Ndërkohë janë kthyer në vendin e origjinës edhe 2 ngarkesa të mëdha kripe për përdorim të përditshëm: 2.7 ton krip Himalaya e kompanisë Lindia L nga Maqedonia dhe 21 ton krip nga Gjermania. Kjo sasi e madhe kripe u bllokua pasi ka rezultuar se etiketat e produkteve nuk përmbanin të dhënat kryesore si niveli i jodit, data e skadencës dhe e prodhimit. Gjatë një tjetër kontrolli në doganën e Hanit të Hotit, janë kthyer në vendin e origjinës edhe 4.023 kg pije energjike Red Bull, të cilat vinin nga Rumania, nga Barçën Distribution SHPK. Kjo ngarkesë i kishte mangësi dokumentacioni, e cila nuk u plotësua edhe pasi u bëri ditur kompanisë që kurente importin e këtij produkti. Prej kohësh tashmë autoriteti kombëtar i ushqimit ka nisur kontrolle të shumta me qëllim rritjen e sigurisë ushqimore, ku brenda një harku kohor të shkurtër janë bllokuar tonelata me produkte pa dokumentacion ose të skaduara.